jam mjaft të dëshpërume, kom dëgju, institucionet e Kosovës duhet të ndërmarin shumë hapat sigurt në këtë drejtim, se kjo është një provokim për ne shqiptarët. Sidomos veçanërisht për nemi trovicalit. Padyshim që provokim shumë i madh është për shqiptarë vendose i monumentit pa nevojshëm do të to hapësira. Aparati shtetëror është duf me vepron këtë drejtim që provokime të radhës ose ngjashme mos marrë për qytetarët shumicë ose qytetarët e Kosovës. Ne të shqiptarët me siguri pa me qenë si provokim kjo punë. Dhe këtë mbra pasuat, ujtë ata ma të e s'ka mujtë më, në përfasusit sërbë për guvendin në Kosovës, në përfasusit sërbë në qeverin në Kosovës, isa ka mujtë, ma ta me kësi duhet. Dhe kjo punë me e, dhe ashtë ta kishë mujtë më gjitë në të një shqitë e tjetë.